Fotografët më të mirë të Shqipërisë janë mbledhur në qytetin e Shkodrës në një takim të parë miqësor dhe për kujtim të figurave të shuara të fotografisë shkodrane, si marubët apo edhe pasardhësit e tyre. Jemi mbledhur sot për nder dhe respekt të familjes Marubi për hapën fotografinë nga Shkodra në gjithë Ballkanin. Ky është një takim historik për trashëgiminë profesionale të marubëve edhe fotografëve të tjerë me vlera kombëtare. Dy prej mjeshtrave të fotografisë, por jo vetëm, Petrit Kumi dhe Ilia Tërpini vlerësojnë Shkodrën duke e quajtur si pikë referimi dhe tribuna më e rëndësishme në historinë e fotografisë. Unë kam punuar shumë vite në një revistë të ilustrume që kishte titullin Ylli. Unë vinja shpesh me shërbime në gjithë Shqipërinë. Shkodrën e vizitonja më shumë. Këtu gjeta njerëz më të mirë, më të afrushëm. Kishte një burim kryesor fotografia, ishte Marubi. Unë më dridhe dora kur mbandja kafen me ofroj Jakova, isha impresionur të merrja nga ai gjithat kulturë që kishte ai për fotografinë. Fotografët e ri kanë si marrin për të rregulluar konceptin e drejt të kulturës në fotografike. Ajo akoma vuan dhe mungon në krijimtarinë tonë të përgjithshme. Fotografia është art. Këtë art e kam gjetur në Shkodër. Kam xhiruar Marubin, një nga më të mëdhenjtë e fotografisë shqiptare, është e parushme. Neve patëm një minutë eshtje për të tëra ta fotografë, të cilit kanë dhënë dhe kanë kontribuar shumë për artin e fotografisë në Shqipëri. Fotografët mikpritës të Shkodrës falenderuan për vlerësimet. Ky është një realizim shumë i rrallë për ne, më mirë me thani pari. Duhem të falenderu kolegët që na kanë respektuar e kanë ardhur sot Shkodrës, sepse këto janë baballarët tonë. Uroj që ky takim mos të jetë i pari, por të vazhdojnë edhe të njëkun takime të tjera dhe të pasurohet edhe me rinin. Gjatë takimit mes fotografëve të Shqipërisë dhe atyre të Shkodrës, është diskutuar edhe mbi një bashkëpunim më të frytshëm në të ardhmen për të quar edhe më përpara këtë zhanër të artit pamor.